Gostivari mbetet një nga komunat me kulturë të zhvilluar të gjakdhurimit, ndërsa gostivarasit njerëz human dhe të gatshëm për të ndihmuar e për të shpëtuar jetë njerëzish. Kështu vlerëson Dr. Gzime Murati Saliji nga njësia transfuziologjike në Gostivar, e cila thekson se megjithse sasitë e tubuara në nivel vjetor plotësojnë nevojën e pacientëve për këtë lëng jetik, asnjëherë nuk mund të themi mjafton dhe gatishmëria për t'u bërë dhurues duhet të merr jehon gjithnjë më të madhe, me qëllim për të shpëtuar sa më shumë jetë njerëzish që kanë nevojë për gjak. Këtë thirrje ajo e bëri gjatë një aksioni të gjakdhurimit në Hesma Vrov, të organizuar nga Organizata Komunale e Kryqit të Kuqi në Gostivar, në bashkëpunim me shërbimin e transfuzionit mjekësor. Atëherë, momentalisht kemi mbledhur diku rreth 15 njësi të gjakut. Pritet që ky numri është i kënaqshëm, çdo pikë gjaku për neve është e mirëpritur edhe e nevojshme, po presim që ky numër të dyfishohet brenda ditës. Kemi dhurues të cilët vazhdimisht na vijnë edhe pritet që ky numër që ta dyfishojmë deri në fund të aksionit të sotëm. Aksionin jemi duke mbajtur në elektrodistribucionin Hesma Vrovo. Presim që në aksionet e radhës të kemi akoma numër më të madh të dhuruesve, edhe pse gjithmonë kemi qenë të kënaqur nga aksionet e mbajtura këtu. Një falënderim e veçantë shfrytëzoj rastin që t'i falenderoj të gjithë qytetarët e Gostivarit, që t'jemi realist, jemi të kënaqshëm me numrin e dhuruesve që kemi, por gjithmonë nuk është për gjak, asnjëherë nuk është shumë. Nuk është e mjaftueshme, gjithmonë na duhet që ky numër ta rrisim edhe ta zmadhojmë, ta dyfishojmë, pse jo edhe ta trefishojmë. Ajo apelon që çdo qytetar që gëzon shëndet të mirë të bëhet pjesë e zinxhirit shpëtues të jetëve njerëzore, ndërsa apeloi që çdo familje në tryezat e bisedave t'i jap rëndësi edhe temës së gjakdhurimit, me qëllim që të njëjtën ta përcjellim gjenerat pas gjenerate, pasi nevoja për gjak ka qenë dhe mbetet gjithnjë aktuale. Apeloj të gjithë familjet në radhë të parë që në tavolinat e tyre të diskutimit të përfshihet edhe dhurimi i gjakut. Në familjet tona e kemi nga një i cili ka nevojë për gjak, nëse jo në familjet tona, në mohallën tonë, në rrethin tonë më të ngushtë, kemi dikën që ka nevojë për gjak, prandaj është shumë e nevojshme të fillohet nga familja, të diskutohet, të nxisim njëri tjetrin që të japim gjak. Të gjithë ato të cilët gëzojnë shëndet të mirë, edhe e kanë të ndjesinë e humanistit në shpirt, mundet lirisht të vinë në njësinë tonë të transfuzionit në Gostivar çdo të hënë edhe çdo të njëjtë prej ora 8 deri ora 2:30 mundet lirisht të vinë dhe ne i presim. Në fund ajo theksoi se çdo pikë gjaku është e rëndësishme dhe çdo dhurues përfaqëson një mundësi më shumë për jetën e dikujt tjetër. Por kur organizime të këtilla realizohen brenda institucioneve, qëllimi i arritur është i dyfisht: rritja e numrit të dhuruesve, por edhe një zë më i fuqishëm i ndërgjegjësimit dhe kulturës së dhurimit të gjakut në shoqëri.